10 minuta më pas ta se filloi që fillon pije freskuese. E mori. Ja do filloi tani. Ja mjeshtri. Ai që gjithmonë në jetën e tij donte të bëj violinist i njohur. Por në këtë rrugë nuk e njeh asnjëri. Gjithë këta vërdall të panjohur do tjerë. Njerëz që në qoftë se ky personalisht i njihte, mbase edhe do ishin shok, mbase miq, mbase edhe do martohi me ndonjë prej tyre. Por e sa ka ajo pia brenda mora? 4 herë këtë vetë. Edhe një i panjohuri. Që dhe e vëmë mërin? Violinisti panjohur. Po vla, do luash atë vitë luajëm. Bela. Messi. Pere bjej, wow. Ka mundësi të ketë dhe Alzheimer, të ketë harruar pëse është atje, kështë ti? E, ungritë. E, po e morin dorëzim kjo zotria tani. E, di që betë ti mua betit. Shpën. E, mirë, mos pëshin të gjikë buzët, se hanë të para që parë. Ja filloj tani. Gati e kemi. Mjeshtri i madh i violinës. Ha? Po më fort do këto. Më fort more. Një siluet e zezë. Hop, ai mori lekë direkt. Hop. As filloj akoma. Duket se bën ushtrime për nxehur gishtat. S'ka filluar akoma.